Statistikat e Departamentit Amerikan të Shtetit flasin për shifrat të frikshme të shqiptarëve që duan të lënë vendin e tyre për të punësuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që nga 1 tetori deri në 3 nëntor, 198.625 aplikant kanë plotësuar 100.000 aplikime personalisht ose si familje për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas të dhënave, në 2015-ën pati mbi 27.000 aplikime më shumë se në 2014-ën dhe 76.000 aplikime më shumë se në vitin 2013. Numri më i ulët i shqiptarëve që kanë dashur të ikin shënohet në 2011-ën me 87.000 aplikime. Ky ishte viti kur shqiptarët patën mundësi të lëviznin lirisht në Europë, pasi ishte viti i parë i heqjes së vizave nga zona Schengen. Të dhënat e Departamentit Amerikan të Shtetit janë një tregues se shqiptarët duan të lënë vendin e tyre në kërkim të një jete të re, por edhe punësimi në atë që cilësohet si vendi i ëndrave. Por të dhënat publikohen edhe në të njëjtën kohë kur mbi 50.000 shqiptarë kanë bërë kërkesë për azil në Gjermani vetëm gjatë këtij viti. Nëse deri më tani kërkesat për azil ishin faturuar vetëm kushteve të vështira ekonomike të shqiptarëve, ambasadori gjerman në Tiranë Helmut Hoffmann lëshoi alarmin se Shqipërinë po e lënë edhe ata që kanë paga të larta. Për azil kanë ardhur nga gjithë Shqipëria, ka patur edhe njerëz të cilët kishin punë të mirë dhe që pagueshin relativisht mirë. Pronari një kompanie gjermane më ka thënë i friksuar se rreth 50 persona janë larguar në Gjermani për të kërkuar azil, dhe këta ishin persona që pagueshin relativisht mirë. Ndaj nuk është çështje varfërie ekstreme, thjesht njerëzit mendojnë se duhet të largohen. Mirëmbrëma, të nderuar televizionistë, që ndoqët dhe nga inserti, është një fluks i madh, rekord, sipas dhënave të Departamentit të Shtetit, janë 200.000 shqiptarë që kanë aplikuar për lotarinë amerikane. Por nuk është vetëm kaq, edhe numri mjaft i lartë i atyre që kërkojnë një azil në Gjermani. Por pse po ikin shqiptarët dhe pse ky fluks pikërisht këtë vit, sidomos pra në muajt e fundit? Do të diskutojmë për këto zhvillime. Un kam tre të ftuar në mbrëmjen e sotme: gazetarin Mentor Kikia, mirëmbrëma dhe faleminderit. Mirëmbrëma. Ish deputetin zotin Marco Bello, mirëmbrëma dhe faleminderit. Dhe ambasadorin Agim Nesho, mirëmbrëma dhe faleminderit. Zoti Kikia, ju keni qenë mjaft aktiv, sidomos në shumë komente të ditëve të fundit, por ajo që bie në sy edhe nga shifrat, kemi një largim masiv të shqiptarëve. Pra 200.000 kërkesa nuk është se janë larguar, por dëshirojnë të largohen. Kam përshtypjen se dëshira është akoma më madhe se sa 200.000, por kam mendoj që shumë prej tyre nuk kanë patur mundësi ta aplikojnë. Nuk është thjesht numri i madh i personave që aplikojnë për llogarinë amerikane apo atyre që dëshirojnë, është edhe tendenca për një largim masiv që ka të paktën dy vitet e fundit, po sidomos këtë vit, duke sipas mendimit tim, duke kaluar përtej atij emigracionit të vazhdueshëm që ka patur Shqipëria që nga 90-a këtej, duke marrë për masat e një eksodi. Pasi nëse do të riktheshim pas për të parë çik pikat kulmore të largimit shqiptarëve, mund kemi dy kohë që është hapi ambasadave dhe më pas eksodi masiv me anijet nga Durrësi që mund kujtohen, mund të hynë historisë si eksode masive. Pasaj pjesa tjetër ka qenë emigrim i vazhdueshëm me gomone nga deti, me këmbë nga kufiri me Greqinë. Ndërsa si vjet kemi të bëjmë jo thjesht me një emigrim si ai i vazhdueshëm që nga 90-a këtej, por kemi të bëjmë me një ikje masive që unë do ta konsideroja një eksod mirëfilli, një arrati masive. Pyetja e famshme është pse? Dhe përgjigjet janë kaq të shumta sa vështirë. Nga ta nisësh, por për të arritur tek pseja, unë do të dua të veçoj faktin që ky largim nuk është thjesht emigrim për bukën e gojës, ashtu siç shumë përpiqen ta thonë që po ikin se janë varfër. Jo. Po ikin njerëz të cilët këtu kanë edhe një farë pune, kanë edhe një lloj ekonomie. Po ikin njerëz, edhe po shikojmë që grup moshat janë ose të çiftet të rinj, ose të rinj beqar, ose çifte me fëmijë të vegjël. Janë njerëz të cilët po ikin me konsciencën për të mos u kthyer më. Nuk janë shqiptarë që përshkojnë të punojnë ashtu siç prindrit tan shkuan, punuan, erdhën në Shqipëri, ndërtuan shtëpi,
apo duan të ikin me tuan ekonominë. Këta janë njerëz që po ikin për të mos u kthyer më, po ikin që të zhduken nga ky vend, të zhvendosen nga ky vend, sepse nuk është thjesht tash mungesa e bukës së gojës, por është mungesa e shpresës. Pra njerëz që duan të fillojnë jetën e tyre apo të fillojnë jetën e fëmijëve të tyre diku tjetër. Dhe ky është ndryshimi mes eksodit par apo emigracionit të drejtanishëm me këtë të këtij viti apo të një viti më parë. Zoti Bello, 27.000 aplikime më shumë se në 2014 në pëllotarinë amerikane, 76.000 më shumë se në 2013. Janë shifra të tronditëse për shkak se, si që përmendë dhe kolegu më përpara, nuk është se jemi një situatë do të thosha krize apo lufte larkëqofës, si që ka ndodhur që Shqipëria ka kaluar për mes, të themi, vitit 90-91, ku për shkak të shëmës e sistemit dhe krizës që plakosi në Shqipëri, kishte kohë që Shqipëria vuante, ose Shqiptarët vuanin edhe për bukën e gojës, edhe për ushqimet e ditës, apo në vitin 97, ku për shkak të destabilizimit të situatës dhe kalimit të vendit në praktikë anarkisë, një pjesë morën rrugët drejt emigracionit, për të larguar, për mos të me shpresën, se ndoshta do të kthehej një ditë, por e për rreth nuk bëhet. Dhe sigurisht patën periuda më të qeta pas viteve 2000, do të thosha unë, ku Shqipëria hyri në shirat normale të një zhvillimi të qëndrueshëm dhe me hapa pozitiv në drejtim të integrimit në të dy bloqet në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Madje tashmë ne jemi anëtar i NATO-s dhe mendoj që anëtarësimi në NATO do të ngjallte më shumë, do të thosha, besim ke investitorët e huaj të mundshëm potencial që do të vinë në Shqipëri për shkak se ky është një vend i sigurt, është anëtar i NATO-s e kështu me radhë. Të gjitha këto treguan se nuk janë të mjaftueshme ose janë fare pak të mjaftueshme për shkak se edhe sot ne kemi shifra të mëdha, shumë të larta dhe jo më larg se 2 vjet pasi ka ndodhur një rotacion politik. Pra 8 vjet ka qenë në pushtet Sali Berisha dhe Partia Demokratike dhe njerëzit më në fund tan inafi si nafësh fundi dhe tani ne duam një ndryshim dhe 1 milion veta kërkuan ndryshimin sepse ju premtuaj që do të kishte një ndryshim të madh. Fakti që 2 vjet pasi ka ardhur në pushtet një qeveri tjetër, një koalicion me një mbështetje jashtëzakonisht të gjerë, ne kemi këtë largim masiv për të ikur njëherë përgjithmonë nga Shqipëria, tregon që këtu është vrarë shpresa. Mua më ka bërë përshtypje fakti se gazetar investigativ me, do thosha, me përvojë siç janë ata gjermanët, të qoftë gazetës, qoftë Frankfurter Allgemeine Zeitung apo Die Welt apo të Süddeutsche Zeitung që kanë ardhur në Shqipëri për të parë ngafër dhe për të dhënë përgjigje pyetjes që thonë gjermanët varum pse? Pse ndodh kjo? Janë abitur se kanë parë një vend që nuk ishte në prakturisë, një vend që thoshin sipas tyre që ka makina luksoze, jugu është si koda zyri Francës e kështu me radhë. Atëre pse ikin këta njerëz? Pse ikin me punë të mirë, disa dhe një pjesë kuptohet dhe për shkak të varfërisë. Është vrarë shpresa sepse këtu u bën 25 vite që njerëzit kanë kuptuar që politikanët vetëm gënjejnë dhe në momentin që vinë në pushtet mendojnë vetëm për veten dhe për klientelën e tyre. Se këtu sistemi gjyqësor jo vetëm që është i korruptuar, por nuk jep drejtësi dhe duhet ta blesh drejtësinë me para, edhe kur ti ke të drejtë. Pra, njerëzit kuptojnë që përveç se shërbimet janë mizerabël dhe njerëzit ende ndyerve të institucioneve apo agjencive të specializuara për të zgjidhur hallet e tyre dhe duhet japin patjetër rushfet, ëh, që nga spitali, shkolla, arsimimi i fëmijëve dhe kështu me radhë. Të gjitha ato i kanë lodhur me sa duket qytetarët shqiptar dhe kanë bërë atë të ikin njëherë mirë për mos t'ia parë më bojnë, si shton disa të zhgënjur këtë të vendi, edhe pse në brëndësinë e tyre jam i sigurt që ata e duan Shqipërinë posa që duan ne që kemi vendosur të jetojmë këtu. Jeni zhgënjur zoti Bello sa ju jeni pjesë e politikës? Absolutisht jam i zhgënjur. Ashtu si zoti Nesho keni qenë në instancat kryesore të shtetit. Jam shumë i zhgënjur, jam shumë i mërzitur dhe vet, sigurisht dhe unë jam marrë me politik aktive edhe ndjej dhe unë përgjithsinë time, por edhe njëherë përsëris i justifikoj ata që largohen për shkak se këtu po vritet shpresa me qëllim, do të thoshë unë. Është një kast politikanësh të papërgjeshëm. Është e paktë ti quash kuisling apo pushtues, sepse dhe pushtuesit në njerëz sillen më mirë në një vend sepse krijojnë një raport dhe kërkojnë një qetësi në atë vend ku janë përkohësisht derisa të ikin. Ndërsa këta po sillen, a thua se nesër ata do të largohen dhe këtu do të ngjelet shkretira. Pse them këtë gjë? E them sepse e shikoj me sytë e mi se si kur vendi ka nevojë për investime serioze, dhe kur investitorët e huaj ata të paktë që vinë të trokasin, ndeshen me kërkesa për rushfet, shikojnë korrupsion, nuk zinë dhe asë problem dhe ikin. Taksat, ligjet, lëvizin nga kohë në kohë, nuk ka siguri juridike. Nuk respektohet ligji
për të nxitur investimet e huaja dhe kur vjen investitori huaj, të tjera gjëra i premtojnë, të tjera gjëra ndeshin në praktik. Pra Shqipëria vet nuk zhvillohet dot me forcat e veta, është e katë pamundur, jo me Shqipërinë, por edhe vende të mëdha, pa ndihmën e investimeve tuaja nuk e bën dot. Kështu që Shqipëria në vend që të bënë një politikë më ose një qasje më racionale për të nxitur investitorët e huaj, këtë po e bën me shumë sukses Maqedonia. Raporti shtetas-shtet këtu tek ne është katastrofik. Domethënë, unë nuk mund të them tani se kush e ka fajin, po di që shpesh qytetarët e shikojnë shtetin si armik dhe shteti sillet si të ishte pushtues ndaj qytetarëve vetë. Sigurisht të gjithë kemi përvendosjen e rregullave të lojës që të gjithë pagojnë energjinë elektrike, por mëshimi i burgut në vend të vjedhjes së të ardhurave është katastrofal. Ku do t'i tregosh burgun? Atë që nuk ka me shtrushje fëmijët e vet, asaj plakë 90 vjeçë që për një llamp ti e dënon që të rrinë errësirë, siç nuk rrinda as në kohën e zogut. Pra pikërisht këto padrejësi të mëdha që ekzistojnë e kanë lodhur qytetarin dhe kanë zhgënjur atë se mund të ketë një garanci për veten e vetë të ardhmen e fëmijëve të vet. Se po marrin shkollën me mira njerëz këtu. Po askush s'po afrohet. Kryeministri dëgjova Pardi që thoshte, habitem se si këta që pretendojnë se kanë bërë shkollë, pse nuk shkojnë ke private, thotë, se ata që tërkasin ke shteti dhe që nuk e meritojnë dhe i kuptojnë, thotë, por dhe ata kanë gabim, thotë. Por që të vinë të shteti, që të punojnë studentët ta në shtetë kur shikojnë se asë konkurs nuk bëhet, se administrata publike nuk ka si garanci. Konkursi bëhet ndërkohë që shpallu. Se emërohen në postet kyçe të vendit njerëz që nuk janë as militantë, se ishin militantë gjysmë me skeqe se do kishin kontribuar në politikë. Po janë njerëz që nuk kanë kontribuar as në politikë, as nuk janë militantë, por kanë birë vetëm se janë preferenca e kryetarit, e kryetarëve, e shefave, e deputetëve kështu me radhë. Nuk bëhet vendi me tarafe. Ky vend vetëm me tarafe nuk bëhet. Zoti Nesha, është vrarë shpresa? Sigurisht, kjo është kryefjala, është vrarë shpresa, edhe po shikojmë që ka një rritje edhe në vitet e fundit edhe me këtë qeveri të zotit Rama, ka një numër të rritur. Dhe po ta shikosh, kjo shpresë është varë, zakonisht vritet nga konditat e jashme, ose nga konditat e brëndshme. Po shikosh statistikat e Departamentit Shtetit, numri, në rastin që ju kërkuat, i aplikantëve për të marrë qytetarinë amerikane për shembull nga Maqedonia është 33.700. Nga Greqia 10.990, nga Malizi 1.623, nga Serbia 27.385, nga Kroacia 6.379, nga Bosnia Hercegovina, një nga vendet që 12.024. 12.000 Bosnia që është dhe kalojnë të Shqipëria 1.198.625, 200.000, po thuaj se 200.000 e krasuar me shtetet të tjerë nga 100 milion si që është Turqia ose vëndet të tjera. Kush është tendensa tjetër e shteteve që kanë aplikuar? Vetëm shtete të cilat kanë konflikte ushtarake ose ndjen të kërcënuar nga mos patja një rendi e një shteti ligjor që të mbrojnë interesat e tyre, siç është Ukraina, siç janë vendet Kongua, siç është Liberia, pas një grupi shteti ku ish presidenti sot është në gjykatën ndërkombëtare dhe vende të tjera të cilat kanë numër rekord kërkesash. Domethënë, këto kërkesa vijnë nga situata e pashpresë e brendshme dhe që këtu ne duhet të nxjerrim ato konkluzione që zoti Bello i tha, miku im kolegu Kikia i tha, që të janë të shumë fishta. Dhe ajo që është më kryesorja është që ky popull besoi. Besoi në një ndryshim të re, kur erdhi e ashtu quajtur rilindje, por pa që në fund të fundit nuk ndryshonte asnjë gjë. Përkundrazi, shumë gjëra u përkeqësuan, sepse duke mos patur një eksperiencë administrative, duke bërë selektivitetin në administratë, duke u marrë me disa të ashtu quajtur specialist, që sot në botën e qytetëruar shikohet si tirania e njerëzve ekspert, që flasin që nga qofshin këta edhe mësues ose profesor në Harvard, por flasin për një vend të cilën ndoshta nuk kanë jetuar dhe nuk i njohin kushtet konkrete. Ekonomia e Shqipërisë bëhet në bazë të kërkesave që kanë vetë shqiptarët për atë standard që duan, mundësive dhe potencialit profesional që kanë shqiptarët. Sot shqiptarët kanë më shumë se 100.000 veta të edukuar në perëndim me shkolla pa janë gjithë papunë. Por janë të gjithë papunë. Pse? Sepse nuk është hapur mundësia. Dhe po të shikosh, për këto 2 vjet
në ashtu si tha edhe Zoti Bello, këtu shikon që ka shumë fenomenet të tjera të cilat po rriten dhe po marrin për masat të tila nga vetë reformat e kryera nga qeveria. Jo se jemi kundër reformave, reformat duhet bërë, por duhet bërë të studiuara dhe në kontekstin që t'i shërbejnë qytetarit, jo t'i shërbejnë asaj ides abstrakte, të koncepteve abstrakte që mund t'ken lider të veçan, që duan të bëjnë të ashtu quajturën komunitetin e tyre. Dhe së fundi që duhet të them në këtë parashtrim, mendoj që kjo lëvizje e madhe e shqiptarve, që tregohet, ka treguset e saj, si në aplikimin për marë viza për tjetuar jashtë shtetit, ashtu edhe ato kategori që tha Kikia që janë çiftet të rinj me fëmijë të vegjël të cilët duan të ikin njëherë mirë dhe shikojnë në mënyrë të dëshpërueshme qëndrimin në Shqipëri, atë gjë që neve e përjetojmë ditë për ditë, që qytetarë dhe shokët tanë, miqë tanë, a thonë çfarë bëni këtu, pse s'ikni jashtë, ky vend nuk bëhet, për një sër veprimesh që duke filluar nga korrupsioni, duke filluar nga krimi organizuar, i cili ka marrë disa përmasa të pakontrollueshme, dhe vetë qytetarë shqiptarë ndjen të fyer kur përfaqësues të diplomacisë, si ambasadori anglez, tha në Durrës që mua do të më vinte turp që të votoja një bandit që të më drejtonte mua. Në një kohë kur ata nuk shikojnë asnjë shpresë, por një forcë autoritare që drejton shtetin edhe nuk përgjigjet asnjë kërkese të qytetarit, asnjë respektim të institucioneve demokratike, duke çuar Shqipërinë drejt një katastrofe në qoftë se vazhdohet kështu. Kikia. Ka një gjë që duhet të theksuar për të parë, sepse tashmë nuk jemi thjesht në fazën e konstatimit të problemit, por në përpjekje për të sugjeruar një zgjidhje, pasi asnjëherë prej nesh nuk ka ndorë gjë për ta bërë këtë zgjidhje. Shqipëria nuk është në standardin ekonomik të pas të 90-s, pas të 2000-shit. Ju të kuptojnë që ka evoluar, janë rritur standardet e jetesës. Ardhë për frumë, po. Si në çdo shoqëri ka të varfër, edhe pse pjesa hendeku mes pasurve dhe të varfër është shumë i madhë si në sasi, ashtu edhe në numër. Por, gjatë këtyre kohëve, unë kam takuar njerëz të cilët këtu ka një nivel të caktuar dhe të mirë ekonomik. Ka një punë normale, nuk është punë fizike, ka kolegë gazetarë të cilët kanë aplikuar për lotarinë amerikane, të cilët thonë, jam gati, tiki të punoj atje të mbledh gjethet në park, apo dikush të pastrus në një hotel, vetëm tiki. Ajo që ndodhë është, nuk është, atje që thamë pak më parë, nuk është jeshtë ikje për bukën e gojës, edhe pse, mes atyre që kanë shkuar në Gjermani, shumica janë realisht për bukën e gojës, por, le të themi, ka një lloj emigrimi, po e quaj në thojza luksi. Ambasadori Gjerman, për shumë, thanë, nuk janë vetëm atë që ju thatë. Ka njërës të cilët, ka dhe njërës të me profesionit mirë. Ka një nivel të mirë ekonomik. Por, qëfar ka ndodhër? Shqiptarët, nga nevoja emergjente për bukë, për strehim, për veshmbathje, tani kanë kaluar një stat tjetër, kërkojnë pak më shumë cilësi jetese. Dhe kjo është normale për një shoqëri. Kërkojnë, jo thjesht kenë një apartament të mobiluar, dhe kur zbresin nga kjo apartamenti, të zbresin në Luc, në Balt, apo në një vend ku s'ka parqe, në një vend ku nuk ekziston standardi i jetës sociale, nuk ekziston standardi demokratik, nuk ekziston standardi drejtësisë, dhe tashmë shqiptarët po kuptojnë që nuk mjafton të kesh të hash, të pish, të vishesh, të kesh një makinë dhe një apartament dhe kjo quhet mirë për të jetuar në këtë vend. Jo, po kërkojnë më shumë. Po kërkojnë nivel të shkollash për të arsimuar fëmijët. Po kërkojnë spitale me standarde më të larta. Dhe këto nuk janë. Ajo që ka ecur mbrapsht gjatë gjithë kësaj kohe në Shqipëri është që qeveritë kanë punuar të gjitha me plane emergjence të bëjë çdo mundë për të siguruar ati njeriu gjithçka që mund t'i duhet vetë vetëm brenda shtëpisë për t'i marrë votën. Dhe kaq, askush nuk ka menduar për atë ambientin përreth. Tani ka arritur faza kur po them që s'po them të gjithë, po gjysma e popullsisë në Shqipëri po kërkojnë kushte të tjera, po kërkojnë jetën sociale, po kërkojnë mjedisin social, po kërkojnë pse jo shtetin, po kërkojnë atë ambientin kur unë të eci me në mënyrë të kulturuar në rrugë, mos gjej boritë makineve që fshkëllin, të mos më dal përpara polici, të më ndëshkoj aty ku unë nuk e meritoj.
Gjithë kjo katrahur e jetës publike është ndruar tashmë një lloj shtyse të madhe për t'i çuar edhe njerëzit të cilët këtu bëjnë një profesion të tyre, për të shkuar diku në një vend tjetër për të thonë të shkoj të mbledh gjethe në park, ama pasi mbaroj këtë punë, di që fëmia shkon në shkollë të mirë, di që kur kam nevojë paguaj sigurimin dhe shkoj marr shërbimin në spital, di që për një fundjavë kam ku shkoj për të kaluar një ditë të këndshme dhe kjo ja vlen për ta bërë këtë punën rëndom për të jetuar si njerëz. Ktu e gjithë kjo gjëja nuk ekziston. Dhe kjo është kriza me cilën ne do të përballemi. Nuk do të jetë kriza thjesht për të ushqyer dhe veshëmbatur sepse tani për të ngrënë dhe për të pirë ka. Është kriza e madhe e mjedisit dhe vendit ku ne jetojmë dhe e shtetit të cilin kemi ndërtuar gjerë tani. Do të bëllë. Sigurisht që ka një kompleks faktorësh, që nga ta ekonomik, sepse ka familje shumë të varfra, për gjithë së vërtetës, të cilët të duan të shkollojnë fëmijët, por nuk kanë mundësi. Dhe është fatkesi që një vend antar i NATO-s dhe që po tërket ndyrë të bashkimit evropian, i cili nuk është se nuk është zhvilluar, nuk është se nuk ka ecur përpara, e tregojnë vetë shifrat, sepse të ardhur për frym tani nuk janë më siç ishin disa qindra dollar, por janë rreth 3-4 mijë. Problemi është që ka një ndarje të pabarabartë dhe këtu është roli i shtetit, aq më tepër një qeverie të majtë. Qeveritë të djathta përgjithsisht janë qeveritë që kryejnë reforma të ashpra dhe japin zhvillim vendit dhe me pasuritë që akumulohen kur vjen një qeveri e majtë shoron plagët, që mund të ketë krijuar polarizim i madh. Gjë që nuk po shikojmë të ndodh këtu, sepse duket sikur s'ka ndryshuar asgjë. Pra duket sikur që nga 2005 deri në 2015 kemi të njëjtën qeveri. Janë të njëjtët klientë, janë të njëjtët klientë që marrin tendrat e qeverisë, janë të njëjtët persona të cilët janë në dyert e ministrive dhe për ata që kanë qenë në periferisë shoqërisë, atje kanë ngelur në periferisë shoqërisë, edhe pse kanë votuar me dëshirë për të krijuar klientë zonë drama. Ky është dhe pse kjo qeveri, pse kjo qeveri, pse kjo qeveri e majt apo kjo koalicion i majt po sillet si koalicion i djathtë? Po të bën reforma të djathta, do ta justifikoje se janë bërë fjalë për reforma që ka nevojë vendi. Jo, po sillet si qeveri i djathtë, po sillet si qeveri një grupi të caktuar njerëzish. Klientela, e cila ka shumë rëndësi përpara qytetarëve dhe po i mbajnë njerëzit të deziluzionuar, mundësisht të ikin, ata që ngelen të jenë të tulatur, të paorganizuar. Madje kryeministri Mburrë se urdhëroni ajde në Shqipëri se këtu s'ka sindikata, do s'ka kush protestoj. Mirë po, kur e vë thot kinezi, macen me shpatë pas murit, ajo mund të idhet dhe të kthehet në një tigër. Imagjino të vesh me shpatë pas murit dhe ta bëri të vuajë një popull të tërë. Por dëmi është kolosal. Ne nuk duam që Shqipëria të përjetojë një 97-2, askush nuk do donte një destabilizim, por njerëzit janë të prirur të presin reformat. Por në qofë reformat nisin keq, ti s'mund të vazhdosh me kërë forci. Pra ndaj, reformat nuk mund t'i bëjë do t'i një njëri sa dojë zotit i dhe i. Mbreti djelë, Luigi 14, ka 5 shekuj që ka përrendur. Sot jemi në epokat e regjimeve, apo të mësak të sistemeve politike, të demokracive liberale, ku institucionet janë më të fortës individet. Po shëndodhë këne, kryeministri është kryetari i majorancës, a i konkretisht kontrollon dhe parlamentin, a i kontrollon gjithë pushtetet e tjera. Ai e purdha se kush do të vjen në këtë post, ai e purdha se kush do ta marrë këtë tender. Nuk zhvillohet Shqipëria kështu. Dhe ju thoni pastaj pse ikin qytetarët? Po ikin qytetarët sepse kur nafta në Maqedoni që nuk ka asnjë pikë nafte Maqedonia, Shqipëria të paktën i ka disa milion ton naftë në vit. Kur Maqedonia që s'ka asnjë pikë gramë naftë dhe vetëm e importon, e ka 120 lek litrin e naftës, Shqipëria ka 180. Kur në Maqedoni shteti mundohet me ato pak para që ka të subvencionojë shtresat e nevojës, sidomos fermerët. Nësa ne kemi bërë një program, kam qenë vetë pjesë e tryezave, në 8 vite opozit, ku i kemi premtuar fermerëve shqiptarë, që të japim 500-800 milion euro, asë dhe një lek. Tani thuet, do t'i marrin parat, do t'i marrin nip të fermeri, se ndrysh të marrin grosisti. Pra qeveria ka mendin t'i marrin leket trektari i grumullimit malit dhe jo, ati e ku prodohet bima dhe ku dirë dhe dirësa, te fermeri shqiptarë. Sigurisht që problemet janë të shumëta, po vërtet qeveria u përpoq të bënte diçka për stopuar degradimin e arsimit dhe unë e dërdorkitë si shumë të tjerë, por janë reforma që dihen përgjys. E fillon qeveria me vrull për të goditur lazaratin dhe mirëbëri se ishte bër turpi i botës, por sa mira dhe qindra lazarate të tjera u prapën si të ishin metastaza në gjithë Shqipërinë, ku mbjellja e drogës u kthye si vetëm burim jetese. Prandaj e them dhe përsëris, duhet një çështje tjetër ekonomike. Unë pa qenë ekspert ekonomi nga dëgjoj nga kolegët e mi, dhe po ju them se kryeministri ka 16 deri në 17 këshilltar me organik dhe ai mund të ketë vetëm 2 ose 3. Nuk e di përveç fatit vele dhe në tjetër nuk e di ka, sepse nuk do të ketë i ditë gjitha vet. Pra, unë do të kërkoja se vim ke zgjidhja
që duhet këtë një qasje, do thosha shumë të madhe. Në Rumani u quan tani përsëri qytetarët dhe kërkuan zhdukjen e klasës politike. Nuk duan asnjë parti politike, dhe presidenti me drejtë u tha, ky sistem politik, tha, do më vëzduam neve, është i mbështetur me partitë politike. Problemi është akti reformojnë partitë politike. Po në qofë se kishin pak demokraci në partitë politike shqiptare, sot nuk kanë fare demokraci, sot vepron vetëm njëshi. Pra vetë njerëzit, çuditërisht, e dorëzuan sovranitetin e tyre ke vetëm një njeri. Kështu ndodhi në Partinë Socialiste, një parti e hapur, ku bësh debat, ku kryetari i partisë nuk guxon të ishte dikë pa marrë përpara mendimin e tjerëve, ku nuk bësh dot qeveria, nëse kryeministri nuk do të jepte llogari para kryesisë partisë dhe të merrte votbesimin e gjithë grupit parlamentar. Përsa sot mund të bëj çfarë të doj kryeministri dhe kryetari i partisë. Po nuk është fajti, është fajti të tjerëve që ja kanë dhënë këtë. Dhe themi pasaj se si na mbindi diktatorët. Sa herë që përgjumë popujt lini për bindça. Po një shpreh. Okej, shkojmë publicitet, kthehemi në pjesën e dytë. Jemi këtyr sërish në pjesën e dytë të ndëruar të rishikues. Zoti Nesho, ajo që vjet re është dhe deklarata që dha pak, jo pak po tënën, ishte deklarata e zotit Hoffmann në një dëgjes në komisionin e jashtëm, ku ai u shpreh që nuk janë vetëm qytetarët cilët ikin për bukën e gojës, por ka dhe nga ata që janë me profesione të mira, dhe kjo i ka bërë çudi. Po, sigurisht, si që thanë dhe kolegët, është shumë komplekse, largimi këtu. Në radhë parë, unë nuk e heqë edhe përkeqësimin e gjendjes ekonomike, sepse ka një polarizim shumë të madh, por ka dhe një përkeqësim të krijuar nga kushte objektive dhe subjektive. Neve për 2 vjet nuk po shikojmë asnjë investim serios që të vi nga, megjithëse jemi klient të rregull të fondit monetar dhe tjera. Të japin në fuqi dhe superjobët, më fal. Ka diskutim. Edhe këta nuk e kuptojnë, këta i quajnë sikur qeveria dhe më vjen keq, por duke patur parasysh ekspertët më të mirë të ekonomisë, edhe unë nuk jam ekspert i ekonomisë, që jo më larg, por në këtë studio dje thanë që FMN-ja mbështet mos përhapjen dhe thellimin e krizës në vendet që vijnë. Jam pikërisht qeverisjet larg pamse dhe me vizion që e marrin ose jo. Në kushtet e Shqipërisë e ka marrë këtë, po kjo nuk është në një gjë për të duar trokitur. Ti je në nevoj, po ti nuk po arrit ndot të kalosh ato pengesa dhe për t'i dhënë një frymëmarrje ekonomisë së vendit. Do me thënë, faktori ekonomik është determinus në largimin e shqiptarve, sepse duhet të themi që edhe këtu ka një përqindje shumë të lartë të popullsisë, me një mesatare varfërie, do më thënë, deri në 2000 lek ditën, 2 dolar, një pjesë akoma më e madhe deri në 5 dolar në ditë, dhe një pjesë shumë pak të sipër të cilët mundësohen nga remitancat, nga emigracioni, por edhe nga një punë modeste që mund të marri në Shqipëri, për të patur një jetë pak modeste. Në vim të kësa është të paktën deri në 35% e popullsisë që mezi arrin kuotën e të ardhurave 5 dollarë në ditë. Pra, një fije i ndan nga minimumi jetik. Minitu, pa diskutim. Së dyti është ajo që kemi arritur një stat të zhvillimit Shqipërisë. Kemi 25 vjet në një tranzicion, është rritur një brez i ri i cili i mungon edhe memoria që mund të ketë për sistemin e diktaturës, është mësuar me konceptet e reja të lirisë, të përgjegjësisë, po edhe të respektimit atyre institucioneve demokratike që njihet nëpërmjet një realiteti, sepse sot Shqipëria është e hapur edhe mund të lëvizësh në të gjithë botën dhe të shikosh se si funksionon demokracia në vendet e tjera. Ne që nga aja të zhëja, po të shikosh, ne kemi një mënyrë tjetër qeverisje. Nuk duhet të them një qeverisje që është bërë në mod në vendet e Europës lindore, që është një demokraci jo liberale me pushtet autoritar, por neve jemi ditë për ditë prezent që rolin që duan të marrin personazhet caktuar të qeverisë, duke përfshirë dhe kryeministrin, i cili merr përsipër të gjitha gjërat. Domethënë, në një shoqëri që ti je prezent, kryeministri shan në blok të gjithë gjyqtarët janë gagarel, janë të paaft, janë gangster. Domethënë, media shkënet. Media shkënet, rikthen ligjin e atë që ishte një arritje shumë e madhe dhe ne menduam, nuk e menduam që Berisha do ta kthente. Kur e ktheu Berisha, kur e hoqi Berisha dhe e ktheu Rama, kjo është me një nervozitet të papar për kritikat që media këtë rol ka. Shoqëria civile këtë rol ka.
Të gjitha bëjnë atë që është quajtur check and balance, që pushteti mos gaboj, sepse ky pushtet nuk i takon dot një njeriu, asnjë klase, por ky pushtet fatkeqësisht është krijuar në Shqipëri dhe po jetë rjeta për arsye të asaj që tha zoti Bello, humbje së demokracisë së brendshme në sistemin e partive. Dhe partit janë ajo ushqimi kryesor për një demokraci parlamentare. Sot, demokracia në parti mungon, kryesisht në Partinë Socialiste, kanë vetëm një zë, nuk bëhen as zgjedhjet për kryetar, sepse mund të arsyetohen si të duan, edhe ky është problemi që i bën shumë nervoz shqiptarët. Është formale mund ta, jo, pastaj, e kuptoj. Mund të arsyetosh në të gjithë kënd vështrimet, mund ta shikosh të gotën plot, mund ta shikosh bosh, mund të thuash argumente për një anë ose për anën tjetër. Por ajo që është e rëndësishme duhet shikosh që institucionet funksionojnë, të drejtat e tua respektohen. Ti ke mundësi që të ecësh në një shoqëri të lirë, të pakërcënuar, që fëmijët e tu të kenë të gjithë mundësitë të rriten. Dhe të gjitha këto, në këto deformime që vijnë për arsye të pasjes së pushtetit si qëllim në vetvete, këtu po rritet një kastë politike që e shikon pushtetin jo në funksion të interesave të qytetarit, por në funksion të vazhdimësisë së saj për të krijuar kushtet caktuara për jetën klientelist ose për mirëqenien e tij. Dhe këto gjëra, kur nuk shikojnë që ecin mirë, atëre në mënyrë të dëshpërueshme, një pjesë të mirë të qytetarëve i humbin shpresën, sepse kjo shoqëri ka mangësitë e saj, gjithmonë e pothuajse, por nuk ka atë liri, nuk ka respektin. Dhe ne jemi dëshmitar që shumë herë në retorikën që është bërë tani e padurueshme, që për çdo gjë përpiqen të na mbushin mendjen për një realitet që ne e prekim ditë për ditë, duke na thënë që kjo është kështu dhe nuk është ashtu si e konceptoni ju, të gjitha këto fyejnë personalitetin e gjithë shqiptarëve dhe ky është një element kyç që një pjesë atyre çifteve të rinj të edukuar në Shqipëri, të cilët shikojnë stati dhe duan të jetojnë në një shoqëri e të rinjve punonin call center. Sepse edhe të gjithë ishin me profesione, kishin shkollë, kishin mbaruar fakultetet mira, por problemi është që s'ka ku të shkojnë. Po pra. Ky është, mendon, ndalim pak se e preku pak Neshën, se tre jeni një os mirë të gazdarisë, keni lidhje me të, ju po shumë aktiv. Atë që të gjithë ne nuk është se e pristim nga Berisha me atë forcën e liderit që ka pasur, sidomos kundër medias, na e bëri Rama. Askush se priste. E kam fjalën për kodin penal. Ky është një lajm i fundit, por që nuk ka ndodhur sot. Sot unë mësua, pasi ka ndodhur që në mes të tetorit, ku është kaluar një draft, i cili e rikthen shpifjen si vepër penale, pasi ishte hequr dhe në kuadrin e gjithë shpifjes, në total media ishte ajo që ishte më e prekur dhe më e përballur me padit nga zyrtarët. Dhe kam përshtypjen që rikthimi i saj nuk është një lajm i mirë për median, pasi herat avon do përballet me njerëzit të cilët nuk pëlqejnë të kritikohen. Unë jam absolutisht dakord që media në Shqipëri abuzon. Ka gazeta apo televizionet të cilët pa verifikuar fare lajmin që thonë janë gati që atë që dëgjojnë te dyqani apo ke kafeneja lagjë. Do të thënë gazeta partiake për shkakun, sidomos to. Po edhe gazeta bulevardeske që dëgjojnë që dikush thotë që Marco Bello ka marrë një fabrikë dhe për një herë të nesmen Marco e nxirin pronar fabrike pa ditur gjë fare Marco se çfarë ka fituar. Pra në farë mënyre media është përgjegjëse për këtë që po i bëhet. Por kam frikë se do të jetë barrë rënd, sepse gjatë para këtyre dy viteve kryeministri ka demonstruar një lloj nervozizmi ndaj lirisë që ai thotë të tepruar të medias. Për herë të parë ka një zyrë shtypi e cila nuk shërben si marrëdhënie, si ndërlidhse mes institucionit dhe medias për të dhënë lajme apo sqarime, po shërben si një lloj tutori i medjave për të korrigjuar mediat se çfarë thon apo deri dhe opinionet e qytetarëve në rrjetet e tyre sociale. Duke parë këtë lloj klime, unë e shikoj pak me shqetësim të zhvillim të ri, pasi mund të prodhoj një marrëdhënie të acaruar, mund të prodhoj një mjedis edhe më të kurrës.
pasi në Shqipëri nuk është se ne jemi dalluar ndonjëherë për lirinë e medias, edhe kur gazetarët nuk janë futur në burg, edhe kur nuk janë rrahur më, sërish liria ka qenë kufizuar jo më nga polici, që simbolizon shtetin, por ka qenë kufizuar nga autocensura që ka buruar nga marrëdhëniet që pronarët e medias apo aksioneret kanë me qeveritë me politikën e tërësi. Kështu që këti mjedisi mbytës dhe frenues, rikëthimi i shpifjes si vepër penale mund t'i ngarkoj një barë akoma më shumë dhe mund t'a prek akoma më shumë mjedisin në tërësit lirisë medias. Marko, me këtë lishë, do në ikin dhe gazetarët, do ikin dhe ne. Unë kam qenë pjesë e kolegve, kujtohet në komisionin medias, por dhe në komisionet e tjera, që nga shoqëria civile që erdi dhe Soros Foundation dhe të tjerë, që u përpoqën të ishnin shpifjen nga kodi penal, sigurisht që mund të gjobitesh e po mos quesh më vepër penale, mos të dënoheshe më për shpifje, ishte një mas e cila lehtëson të punën e medias, por dhe jo vetëm të asaj, sigurisht që media ka problemet e veta dhe mentori di shumë mirë se është bënjet aktive në media, ne i njojmë problemet e medias, në fundë shoqëria shqiptare, edhe medias pjesë shoqërisë shqiptare, ka dhe jo defektet e veta, por më mirë një media keqe se sa pa media të lirë. Dhe kjo është problemi. Këtë nuk e kam thënë, unë e kam thënë njerës më të mënqër. Por ne kemi parë edhe rase kur kishim vetëm një gazetë dhe një televizion, dhe të një, që kjo që kemi këto media, sigurisht që mi distyre ka media që e përdorin, ose pronarë që i përdorin mediat për të vënë gjoba, si shtotë kryeministri, por nuk është ere e parë kjo. I kam bërë dhe kur kryeministri ishë në opozitë. Por atëre nuk i dukeshin kryeministrit. Po nuk është se përmend emra. Po sigurisht i njeh mirë kryeministri, i njeh mirë sepse ka bërë simbioz me ta dhe nuk ka gjë më të keqe kur një pjesë e medias bën simbioz me pushtetin, pushteti bën simbioz me pushtetin gjyqësor, pushteti ekzekutiv dhe pastaj bëhet një qark shumë i rrezikshëm, vicioz dhe qytetari ngjeret tërësisht i përjashtuar dhe nuk ka rrugë tjetër vetëm të hipi anijes, të hipi avionit, të hipi trenit të largohet nga vendi. Por sado shqiptarët të largohen edhe mua vjen shumë keq, thash edhe përsëris. Të mos i rrimë mend këta politikanë se duke u boshatisur vendi, këta do të mbretërojnë, si të çmendur në qytet të boshatisur. Jo. Vendi do të dëmtohet nga largimi, sepse rrjedhja e trurit, fundit ka investuar shoqëria për gjithta kuadrat që ikin, për gjithta njerëz të shkolluar, të cilët edhe kur kanë paguar me djersën e prindërve të tyre për shkollimin e tyre, i bën një dëm vendit dhe sigurisht vonojnë ecjen e tij përpara, por unë kam shpresë se edhe në këto momente të vështira, koalicioni i majtë ka potenciale që nuk janë shfrytzuar për ta frenuar këtë rënje, për t'i kthyer besimin qytetarëve. Po si? Sepse po ju them, Shqipëria ka qenë e varfër dhe më përpara dhe shumë e varfër. Mentori tha ka bërë progrese, ne nuk jemi në një listë këtu. Por ajo që i vret në shumë se varfëria njërës dhe vret padrejtësia, Shqipëri me padrejtësi kësa rade nuk besoj se ka, e shumë e padrejtë. Do më thënë, të futët në burg dikur se s'ka pagurën e gjinektrikës, se s'ka pas mundësi, sepse midis të vuajturit nga uria, apo këdi unë nga qëfar, nga iftoti, ka zgjedur njërën apo tjetërën, dhe këtu qeveria duhet me ndojë seriosisht se si mund të aletsoj këtë familje, që i të apagoj me kësta, me futet i në burg për ta shpërfytyruar, për ta degraduar, për ta poshtëruar për para komunitetit ku e jeton, është shumë e dhimshme edhe të tjerë, pastaj që pasurohen me gjakun e qytetarve, me abuzimet pa fundme, me doganat që u apen, si ti thoshe apo Suzan, këta pastaj, kjo padresia i vres shumë njerëzit dhe thoshte mirë dikush një kolegu jënë në Facebook që mirë fugaraj në këto kora. Mirë t'jesh fukarat jetosh në të kora, dhe mëne shumë e dhimshme të thushë, dhe këtë të kesh nga një qeveria majtë, kësh poshtëruse, e dhimshme, por prandaj për them që duhet qeveria rrirë t'i dresëve të vendit, por edhe si të tërim në atyri që kanë votuar, duhet urgjentisht të adresoj problemet me qëtësi, jo me urejtje, me shumë dhëmshurit në këti poplit të vuajtur, i cili pret shumë të epër, me gjitha të japi shanset barabarte qytetarve. Sigurisht jo të gjithë do fitojnë, jo të gjithë janë barabartë, por shanset do të jenë barabartë, dhe pastaj kush është më i zotë do të çajë më shumë, nuk diskutohet. Zoti Bellu, ju thatë pak më parë që të majtët po qeverisin sikur të ishin të djathtë. Zoti Nesho, të majtët qeverisin sikur të jenë të djathtë, dhe të djathtë dje qeverisin sikur të ishin të majtë, kishte akuza pra nga
kur ishe PD-ja në pushtet. Ka nevoj kjo vënd, nuk përlin një frim, duhet një frim, duke parë që këto parti politike kanë të njëjtën gjë. Janë të njëjtën të klientë, thjesht gënjejnë para zgjedhjeve sa për të fituar votat, dhe po aty, pra ti themi kësaj gjëra ashtu si duhet hapur, sepse 25 vjet njëjtën gjë kanë bërë. Thjesht kanë ndryshuar emri. Sigurisht, po demokracia ka nevoj për parti politike dhe ato duhet pa, të dregojnë. Pa duhet ndoshta një frym këtë herë, jo thjesht një parti politike. Pa diskutim. Atëherë dalim në konkluzionin duke marrë nga e kundërta që partitë në Shqipëri, të cilat të themi të vërtetën nuk janë parti ideologjike, janë më tepër parti të interesave se parti ideologjike, po, dhe nuk ka as të majtë as të djathtë. Ka parti që rinë sipas interesave të tyre, bëjnë programet e tyre, në disa raste kanë sukses, në disa raste jo, por nuk kemi ndarje ideologjike që të quajmë ramën të majtë edhe lulzim bashën të djathtë. Mund të kenë, do me thënë, për disa çështje që mbajnë qëndrime, por këto janë më tepër të qëndrimeve për grupe shoqërore, për të kaluarën historike, se sa kanë të bëjnë me kriteret ekonomik të respektuar nga e majta apo e djata. A ka nevoj për një forcë të re politike në Shqipëri? Situata kërkon që njerëzit të ndërgjegjësohen në radhë të parë. Për arsye sepse edhe kur vjen, kur qytetari shikon që si taksa pagus, paret e ti nuk respektohen dhe qeveria nuk ka atë logaridhënien për para opinionin publik, si rasti më i madh ka qenë në intervistën në Top Story të kryeministrit, që ata i thoshin pse nuk e bërë tender dhe ai thoshte se kështu duhet bërë, kështu zhvillohet Shqipëria. Do të thënë me një koncept jashtë asaj ekzistencës dhe veprimtarisë së ligjit, sepse kështu e dua unë, po këto janë paret e qytetarit shqiptar, si mos iki ai, ku shikon që nuk ka asnjë siguri, që ato pare në vend të vijen te spitali, vijen aty për të blerë makina luksoze. Po palma. Ja, ose palma, Jaguar, ose gjëra të tjera për të bërë atë kopshtin e bukur që do t'i gënjej njerëzit dhe të thonë shif sa mirë jetoj. Do me thënë, këto janë gjëra, fenomene që jo të dëmtojnë shoqërin, po do t'a qojnë Shqipërinë në krizë, në qofë se nuk reflektohet, dhe do t'a qojnë në një gjëndje katastrofike në qofë se njerëzit në ratë parë nuk ndërgjegjësohen. Së dyti, mund të lindi një forcë politike, mund të lindi. Për shembull, unë po shikoja me shumë interes, pavarësisht se si forcë ideologjike, por ka shumë mundësi që lëvizja studentore të dalin në më vete, ashtu si që kanë dalë në gjithë mezdeon, si në Spanjë, si në Greqi, si ka dalë pesyjet në Itali, do më thënë kanë dalë në mënyrë spontane dhe njerëzit të lodhur, të fyër nga një papërgjegjësi ekstreme në qeverisje, kalojnë në një forcë tjetër alternative. Mm-hmm. Do të vi dhe këtu, ne nuk e kemi këtë edukat qytetare që neve presim deri në momentin e fundit dhe pasaj bëjmë zgjedhjen e keqja më e vogël. Jo, qytetari shqiptar duhet ndërgjegjësohet që edhe për 2 vjet të ngrihet në qoftë se drejtat e tij nuk realizohen, nuk mbrohen dhe nuk ka perspektivë për të ardhmen. Mm-hmm. Kjo është për të patur një drejtim, do me thënë, normal të veprimtarisë të çështjeve. Mos i kthejmë të gjitha nga një evolucion pozitiv që duhet ndodhi në shoqëri, kur ndodhin gabimet, në revolucione të dhunshme, siç ka me të drejtë qytetari shqiptar e ka provuar shumë herë sepse duron shumë. Mm-hmm. Duhet kemi një kulturë tjetër. Në këtë është një temë e bukur, por ne s'mund vazhdojmë gjatë në këtë drejtim. Mm-hmm. Unë mendoj që është absolutisht e nevojshme prodhimi i një fryme të re, por duke e quajtur frym dhe jo një forcë e re politike, pasi duhet kemi ja 60-70 parti, gjysma prej cilëve janë fraksionet njëra tjetrës, kanë qenë janë zënë bashkë për çështje interesash, edhe një parti ka prodhuar një 5-6 tjera nga mbrapa. Nëse do krijohet një parti e re me një grup njerëzish këtu në Tiranë dhe pastaj dalin në rrugë dhe të thonë njerëzve na besoni ne, unë nuk kam asnjë shpresë se mund të ndodhë ndryshimi nga ky nga lart poshtë, ta themi. Pasi në fundit fushatat elektorale këtu nuk janë mbi bazit desh dhe projektesh, por janë llogari matematikore ku partitë një koalicioni ndajnë ato vendet e punës dhe pastaj secili do kërkojë nëpër lagjet e qytetit, fshatit, sa me para, sa me vende pune, dhe aty bëjnë shumicën e votave dhe pastaj ndahen apo bashkohen. Është një gjë e shëmtuar që e ka bërë lumë më lumë politikën.
Nëse do bëhet fjalë për ndryshim, unë mendoj që duhet të visi frym nga baza, nga poshtë. Nëse do ketë frym që njerëzit reagojnë, që njerëzit kërkojnë një gjë të re, që njerëzit të hedhin më njanë ma logaritë matematikore të partive që shkojnë në fshat duke i numruar si dele të qytetarët, që kaq janë të mitë, kaq janë tuajt, unë besoj që mund të krijohet. Por gjithnjë kjo është vetëm në dorë të shoqërisë. Nëse shoqëria do jetë e pa aftë për të prodhuar, e pa aftë, por nuk po them e pa aftë nga ana profesionale, por e pa aftë për të prodhuar një frym të re, do jetë destinuar thjesht të prodhojë emigrant her pas here dhe një klasë sunduese politike që do vazhdojë të jetë në ratinë e saj, duke marrë rolin e studentarit tashmë. Interesant. Si protesta e studentëve? Sigurisht. Televizje studentore. Edhe mua më ka tërhequr vëmendjen, për shkak se kanë qenë të shumtë në numër për ishtë vërtet. Për shkak se jo vetëm që studentët përgjithsisht përfaqësojnë atë shtres të emancipuar, e cila ka aspektin revolucionar pozitiv në kuptimin për të ndryshuar, për mos qenë e kënaqur me statukuan, por edhe kërkesat e tyre janë konkrete, duket që nuk janë të manipuluar nga grupe politike, janë të balancuar nga forcat politike. Dhe pandej për krahasim me rumanistët aty pak a shumë e njëjta gjë është. Aty kishim një qeverisje jo të keqe, kohët e fundit kishte rritje ekonomike, kishte investime të huaja, po prapë kishte polarizim, ajo që tha mentori, polarizimi pa drejtësit i bën qytetarët pa kënaqur dhe janë të lodhur me partitë politike sepse nuk është se bëhet fjalë për 10 vjet, janë parti politike sidomos dy kryesorët që kanë ardhur disa në pushtet, kanë qenë nga 8 vjet njëra, 8 vjet tjetra, pas ka nikur kanë ardhur dhe nuk po sillin gjë të re. Kështu që kjo e bën objektivisht të mundshme lindjen e një lëvizje të re, e cila pastaj me kalimin e kohës do të varet nga, domethënë, kemi raste në Sloveni janë krijuar të tilla parti që brenda një viti kanë marrë pushtetin. Për shkak se qytetarët atje, ashtu si mentori, kanë traditë. Nuk është punë thjesht e pjekurisë, por kanë traditë politike më të konsoliduar se ne. Tek ne për shembull ju e shikoni që fëmijët tan, shkojnë votojnë sepse ashtu votojnë prindrit. Jo, në Rumani s'ka më, domthonë, se cili voton sipas bindjes dhe sipas perspektivës, vizionit që shfaqet një raport tjetër forcë politike. Dhe kur nuk gjen asnjë lloj alternative, e kërkon gjiku gjet, e kërkon në rrugë, e kërkon në protesta. Pra, nuk shkohet me traditë, nuk shkohet me fis, nuk shkohet me lokalitet. Tek ne ju e shikoni, ka 20 vjet që ka bashki që nuk ndryshojnë, janë mbetur në ato djathë ato majt. Kjo nuk është mirë për demokracinë, kjo tregon pa pikuri politike sepse po që se këto do kishin shkëlqyer Allahu i qoftë, po nuk kanë shkëlqyer në këto vit. Nesha, për studentë. I shikoj si, nuk duhet të futem se sa kanë të drejt, unë e shikoj si një alternativë. Jo, frymë, ndalim të frymë. Ata po kryojnë mundësin e një alternative të re, edhe të gjithë lëvizet e tyre duken si të tila. Në momentet që po përjeton Shqipëria dhe për ato gjërat të cilat ne po kritikojnë qeverisjen aktuale, ku edhe institucionet kryesore ndërkombëtare, sot thonë, inkompetente, arogante, dhe korruptive. Do më thënë, këto janë nga parametrat kryesore. Ata do të kryojnë, ose do të përpichen të kryojnë një alternativë. Do të kryojnë si një lëvizje politike, do të kryojnë si një grupim studentor që të ketë forcën e kritikës për të përmirësuar gjërat, për të arritur qëllimet e tyre. Kjo varet për të parë. Unë jam dakord që jam më tepër evolucionist, do më thënë, unë besoj dhe të figurat të tjera që janë normale, që nuk janë mbi qeveritare si përpiqen të bëjnë liderë dhe autoritarë në Shqipëri. Këtë kulturë. Mund të tregohemi pak optimist të tepruar nëse besojmë që një protest studentësh do prodhoj një lëvizje politike, edhe pse ata kanë shfaqur ambicien, nga unë që kam lexuar apo dëgjuar gjithtani, ata nuk janë të përqendruar thjesht tek ligji për arsimin e lartë, tashmë ajo kauza, por e kanë nxjerrë nga, le të themi, nga hullia e vetëm këtij problemi. Unë këtë e shikoj si një zhvillim pozitiv të shoqërisë. Sepse kjo protest është vazhdimësi e frymës së asaj që prodhoi protesta për armët kimike. Ai ishte një pikë these e madhe në historinë e shoqërisë shqiptare, sepse në një shoqëri ku ka prej 20 e ca vitesh, ku nuk ka sindikata, ku nuk ka asnjë lloj lirie sociale, ku në protesta apo në festa organizohen vetëm nga partitë politike, për herë të parë u prodhua simboli i një reagimi i qytetar pa organizim. Njerëzit dolën në rrugë sepse nuk ishin dakord me qeverinë. Dhe me rezultat. Dhe me rezultat.
Dhe befasia madhe ishte që kryeministri nuk e priste. Fillimisht e mori me shaka ashtu siç ai trajton gjithmonë, por ajo e detyroi të tërhiqej. Dhe aty u shënu pika e kthesës së një shoqërie që ka nerv. Një shoqëri që thjesht tulatet dhe shkon në vath duke e ngarë çobani nga pas, është e destinuar të ketë mbi krye një diktator, të jetë njeriu më i pastër. Do bëhet i tillë. Do bëhet i tillë si pasojë e këtij mjedisi. Prandaj protestën e studentëve unë shikoj si vijim të kësaj fryme, në mos u bëft kjo protestë që ka nisur lëvizje politike, unë them që kjo do shtrojë shtratin. Do vrasi frikën që njerëzit mos mendojnë më ç'më duhet mua, ç'më duhet mua, sepse do më shohin, do më heqin nga puna, do më shohin, nuk do më japin provimin, do më shohin, do më bëjnë këtë gjë apo jo. Suksesi më i madh i këtyre tribëve është që këta kanë vrarë frikën dhe po ngrenë në këmbë gjeneratën. Unë kam shkruar në një shkrim të shkurtër që kjo është gjenerata që i ka dalë nga duart politikës. Se politika e ka parcializuar, këta janë të PS-s, të PD-s, të LSI-s, me lista, me të punësuar, me drejtë. Kjo gjenerat i ka dalë nga duart dhe po del të protestoj me mendimin e vetë. Kam vrarë frikën dhe po prodhojnë shtresën, apo po shtrojnë rrugën që mbi këtë frym të mund të kryohet një gjë e re politike në këtë vend, që për mua është jo e nevojshme, por e domosdoshme. Ok, kemi mbritur në fund të ndëruar dhe rishikues të këtij emisioni. Urojmë që vitin tjetër mos të kemi 200.000 aplikime për Shtetet e Bashkuara, por të kemi më pak, pse jo, 1.623 kishte Malizin, donë që është 600.000 banor. Faleminderit të tre të ftuarve për këtë diskutim, ishte kënaqësi. Ndajemi këtu, natën e mirë.